Kryeministri Berisha, duke folur në mbledhjen e qeverisë, riktheu edhe një herë në vëmendje çështjen e plerave dhe mbetjeve urbane në vend. Ai e cilëson këtë një fenomen shqetësues, pasi sipas tij suksesi i zhvillimit të turizmit është i varur tërësisht tek administrimi që duhet të bëhet mbetjeve. Kryeministri foli për sanksione ndaj kreve të bashkive dhe komunave, ndërsa kërkoi ndërhyrje urgjente për largimin e varrezave të makinave. Ky është një fenomen nga i cili ne duhet të ndajmë. Ndaj dhe qeveria do të hartoj një plan shumë të gjerë. Nga problemet e mëdha janë kodrat e ndryshkut që janë ngritur kudo nga automjetet e hedhur. Ato do zhduken me shpejtësi të madhe. Nuk ka gjë më anormale që një mjet transition tënd ta shndrosh në një mjet fatisi për të tjerë. Zoti Ministër, unë pres vendimin për ndalimin e përdorimit të qeseve plastike në rubrikën e Shqipërisë. Duke renditur arritjet ekonomike të vendit dhe rezistencën që ekonomia shqiptare pati ndaj krizës botërore, numri 1 i ekzekutivit njoftoi edhe çeljen e tendrit për ndërtimin e 7 heceve të reja në vend. Janë 7 hidrocentrale të reja. Vazhdon të jetë i lartë interesi për ndërtimin e tyre. Avancimi përpjekja jonë për të shndruar në vlera dhe të mira për qytetarë shqiptarë, për të shndruar në energji elektrike, ujrat e cilat derdhen pa vlerë në det, është jashtëzakonisht e rëndësishme. Kryeministri Berisha bëri me dije se qeveria do të ngrejë një portal elektronik zyrtar për bizneset në vend, në mënyrë që këto të fundit të kenë të qarta të gjitha veprimet që kryhen me dokumentacionet e tyre.